Hetimet e spakor gja janë të plota apo vijojnë? A kemi hetimet thellore apo është përpjekje për të kompensuar? Tani të gjitha njerëzit, këta që kemi deri tani në Arrëshpije, në Arrëshmeburg, përveç ti Stavrim Hillaj, që është njeriu që është gjetur për bërë gati tjetrat. Pra të gjitha në këtë histori, edhe nga hetimet që ka bërë spaku, se ne po flasim për një pasuri tër aty. Nuk ka dalë që këta e kanë bërë për përfitim. Atëherë pse e kanë bërë? Kush ka përfituar? Sa po e përmendje, nuk është puna se këtë bësh me një fshatar me kryetarin e bashkisë, që i ka dhënë rrushvet kryetarit të bashkisë, yeah. Kryetari i bashkisë ja ka plotësuar dokumentacionin. Ja ka dhënë rrushvetin ose i ka dhënë troll ose i ka dhënë para. Në rastin konkret, kjo gjë është bërë dirigjuar nga Tirana. Dhe për, ajo që ne kërkojmë nga SPAKU është tani si këtu sipër. Pastaj të bjerë rrofej atje poshtë. Si për harrohet ti, jo, pra, janë të tre persona të mbrojtur, të justifikuar. Duhet nisi nga sipër. Më le të them. Kjo ishte pyetja që bëre ti, a ka bërë hetimin tamë në SPAKU? Pra hetimi që duhet bëj SPAKU në rastin konkret, dhe un po them, kjo duhet të bëj si nisje nga këtu. Duhet të bëj hetime të vërtetë. Ky duhet nis. Vitin 1998, pra kush ardhi prapë qeveria Majc, ka qenë ligji 8387 i datës 30 prill 98, kur toka bujqësore kaloi në pronësi të përfituesve të tokës me ligjin që kishte marrë me 7501. Pra 98-ën. Ka është bërë një ligj. Është ligji. Tani, çfarë ndodh? Me ligjin numër 57 të vitit 2012, tani ishte PD-ja në pushtet. Çfarë ka ndodhur? Kaloi në pronësi edhe toka e ndërmarrjeve bujqësore. Pra ky është ligji i vitit 2012. Pra një e ka bërë socialistët, një e ka bërë demokratët. Kjo është ndërmarrje bujqësore këtu. Më kupton? Dhe çka ka ndodhur? Kjo është ndërmarrje bujqësore, jo ndërmarrje bujqësore. Jo 7501. Tani, çka ndodh? Kjo e 12-s, jo. Po pra, prandaj thash ndërmarrje bujqësore ka patë ligj veçantë. 98-s ishte tjetër. E 2012-s është tjetër. Pse e përmenda këtë? Përmenda që për ditë tek ajo që tha se Aminit dhe Andi pak më para. Çka ka ndodhur aty? Ata që e vun në shënjestër atë pjesë më të quaj cepi i fundit i virgjëri me zdell. Çfarë bën? Si në të majtë, si në të djathë, i lëvizën ngurët për të përfunduar ati ku janë sot. Dhe nëse ne shkojmë, unë mbaj më njëri nga ka ndërtusit e mëdhenjë, ka shku ndër të parët, ky i palasës, që fillim i thësha, hiqë reklamën ati sipër. Sepse në atë banderolën ku njoftoj që po ndërtoj një resort, kishte hotel dhe një mall. Aty vetëm hotel dhe mall nuk ka. Aty ka vetëm vila. Të pak të njëqë atë se të ka ngele ajo atë e sipër. E para, e dyta, si hyrja tyre, si e mori, se synin dot, dilin këta të palasës që e kanë marrë të fshati, fshati sipër, e thoshin këta kjo është jo, të rrugë të bardhe bëtë fjallë, ta thoshin kjo është jo, no, aty kështë e qenë një repart të ushtarak në kohën e komunizmit. Dhe qëfar bën? U futën në përmjet pretizuna atë të repart të ushtarak, pra futën këmbën, dhe pasaj zgjeruan gjithat si përfaqën. Mi po të futëshe aty prapë, shteti vetë nuk ta merrte për sipër, thashë vetëm për Jalën, vetëm për resortin e Jalës ylli, janë ndërruar 11 drejtor hipoteke. Nuk e mbronte dot, unë e kam xhirë në një emision tjetër. Po sepse ka pasur edhe mesazhet e kryeministrit. Krimin organizuar me ndërtuesin, po jo, s'kishte punë krimi organizuar, ishte krimi organizuar korrupsioni. Korrupsioni i shtetit ishte më i organizuar se krimi organizuar aty. Krimi organizuar është futur mrapa. Krimi organizuar është futur, ne kemi këto lekët ku ti. Fakti që këta nuk futin kompanitë uaja, ja. Tani ylli. E shikon tani çfarë ndodhi me Sazan. Kompanitë uaja e duan ti Amisazanin, kurse dhërmiun ja kemi dhënë biznesmenëve kriminalë. Pra nga 52 investitorë strategjik që kemi, ne vetëm 2 janë tuaj. E tjerët janë shqiptarë. Pra. Dhe ne sot ndodhemi para këtij fakti, po të vesh pyetësh në palas, pra po e marrim. Por hajde tani se kanë vënë para këta biznesmenë. Edhe zbresim ditë. Ti e këta s'kishin para o zotëri, ndaj. Simon Mosfobi pengoheshin çdo lloj investimi aty, edhe ai i komunës, e ka qenë komunë vetë Lukova, edhe ai Lukovës, ai lajmëronte qeverinë greke, thoshte na erdhën shqiptarët, po zaptën mbamën çaj bën Club Medit aty. Syri do të Club Medit. Sepse thoshin po ty, ju lutem jo mua, njeriu që po flet. Do konkuroj Korfuzit. Atëherë arritëm te kjo pjesa tjetër. Çfarë bën? U shëndoshën këta që ne i quajmë sot oligar, po që janë oligar, dhe këta gjetën të çara. Jo, u mbaj mend. Ata janë jo. Ata janë oligark, se përcaktimi i oligarkut është vetë bëletat e shtetit. Ndryshon ligjin. Mbaj mend, vetëm në kohën e Berishës, unë thashë kam ndjekur gjithmonë zgjedhjet aty, në kohën kur ishte PD-ja në pushtet, Berisha doli me një vendim, nëse kujtoni. Në çdo zonë turistike duhet të çojmë rrugët. Dhe të gjitha rrugët në Bregdet
Pra, rrugën e Palasës, rrugën e që është në manastir, atje rruga që del në Drimav, shkuan rrugët për para se të vinin investitorë. Në fakt, investitorët kishin shkuar dhe kishin bler tokën lirë, kështu si që shbler aty. Po qëfar rrugë në Palasë në... Ajo rruga që u bë, se bëri veta, e bëri shteti. Po, është bërë me taksa tonë. Jo, është bërë tani rruga në Palasë. E Palasë është bërë tani, nëse mund të... Tani është bërë vetëm ajo helikopterit. E helikopterit dhe stacioni policisë është bërë tani mrapa. Rruga e kam ndjekur që... Rruga që lidhe Ria dhe Ermion me Palasës... Po, ka qënë herë, dhe tu në Iliu bëtani. Rruga ka qënë e bërë që në atë ko. Edhe në manastir, ka qënë rruga e bërë herët. Edhe në... Si e ka e në Livav. Pra, rrugët e para shkon atje. Dhe në atë ko vetë banorët e zonën të shqe. Tani, zona turistike duhet të zhvillohen edhe duhet bërë tani se nuk sepse do vijë, kush i ka bler atje? Shko të shikë pyet në borsh, si dalin, nga dalin njërzit e ish qeveris atje? Si janë për pronarët, a fmit e këtyre, u dhe i zetan? Si ka dala i? Si ka dala i pronarët atje? Pra, se i ka vajt, ka investu, ka bërë rrugën, ka qukuretarin e bashkis, bën dhe rrugën e bregut, tani bën dhe tunelin, 6 km tunel për qku të resorti, a këpëton se jam bërë me taksa tona i tuneli atje. Ola. A bëndë oligarku me lekte vetë. Po të më lejë. Ja pra mbaroj, mbaroj. Pikë së pari, regjistrimi fillestar në zonën e Imarës, në gjithë bashkinë është bërë për pjesën e Palasës. Dhe është bërë për mes një procesi, ku është bërë afishimi për para bashkive, dhe aty kanë shkuar dhe kanë vetë deklaruar vetë banorët të cilët pretendonin prona, dhe më pas do t'ishte agjensia e kadastrës e cila do të bënte verifikimet në teren për t'ja dhënë apo jo. Këtu tani, të gjithë investitorës strategjik që kanë ndërtuar në zonat e bregdetit, flasim për jugun, po mund të themi edhe për zonat tjera bregdetare, kanë shkuar dhe kanë kapur disa familje vëndase. Dhe unë kam arritur që të marrë të gjitha letrat e afishimit për tokën e parë që është regjistruar dhe në emrin e kujtë. Nëse doni, i them e emra, nëse doni nuk them, por vetëm dy... Investitori strategik. Po, janë... Investitori mi ma strategik, sa para ka paguar aty për shumë? Shiko tani, në qoftë se këtu vjen njëri investitor strategik, dhe thotë unë kam... Ta vënde punë të apur, po. Unë kam 500 milion euro. 10 janë biznese, 10 janë biznese nga Tirana që kanë marrë të parët hipotekën në bashkinë e Imarës, dhe vetëm 2 janë familje vëndase, atë thonë banorët. Vetëm këta të 2 njojmë që janë familje vëndase imariote. Të parët që kanë regjistruar tokë në Imarë, kanë qënë në thonjza oligarkët. Pra ndaj dhe banorët e Imarës janë shumë të mërzitur, sepse thonë, unë e kam shpinë këtu 200-300 vjeqare, të shpinë në fshatë që kanë, ose brënda në Imarë. Pra i shpinë, do të një minutë, se ti ke qenë dhe e ke parë. Banorë i Imarës, e pasaj dalim të skema e Belerit, që thotë ndërtojmë dhome guzhinë, edhe këto dhe kaj. Jo, jo.